Këngëtari shqiptar me famë ndërkombëtare Ermal Meta është rikthyer në Shqipëri, këtë herë për të prezantuar provën e parë letrare Nesër e përgjithmonë. Në takimin e zhvilluar në sallën e teatrit Bylis në Fier, në qytetin e lindjes së autorit, ai rrëfeu se libri që një thirrje e brendshme. Kam vite që bëj muzikë, që merr me këngë, me koncerte, me mira koncerte, kështu që atë bazë kam ndërtuar më shumë, kështu që me atë bazë vjen edhe një besim. Fac besime, nu doja të pasoja këtë besime. Punova shumë që libri të ishte, që të dilte mirë, që mos të ishte gabime. Libri Nesër e përgjithmonë flet për historinë një personazhi me emrin Kajan, i cili rritet mes tuhisë së konflikteve të shekullit 20. Ngjarjet vendosen pas luftës së dytë botërore në Gjermani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Shqipërinë komuniste. Personazhet udhëtojnë nga burgu i Spaçit e deri në Amerikën e Largët. Sipas botuesës Arlinda Dudaj, ky është botim për kujtesën. Ky roman është i veçantë dhe ka një vlerë të jashtëzakonshme për ne. Ne do të botojmë sa më shumë libra, të cilat i shërbejnë kujtesës. Të marrim disa përgjigje pyetjesh që secili nga ne i ka. Po që të reflektojmë për atë që do bëjmë pas. Në përfundim të organizimit, kantautori performoi për publikun.